Efi refuzon puthjen e Mevlanit. Këtë të hënë në përputhje ndodhi takimi midis Efit dhe Mevlanit, ku nuk kanë munguar momente romantike midis tyre. Gjatë takimit, Mevlani dhuron Efit një trëndafil të kuq dhe ajo i kthej një puthje. Kur Efi e puth atë në faqe, Mevlani dëshiron t'ia kthej puthjen, por në buzë. Në këtë qast, Efi vendos trëndafilin e saj që kishte në dorë tek buza e Mevlanit me qëllim që t'i rëshkas puthjes dhe më pas të dy ecin duke biseduar dhe ajo i thotë: "Ti ke qefe dhe të na mërzisësh. Ka mbetur edhe pak kohë për përputhje në këtë sezon. Jemi të gjithë kurështar të shohim nësa ata do të dalin çift nga ky program."